Nuk e di a e ke ndjekur, por është dhe një video e cila qarkullon për reagimin që kanë pasur familjarët e vajzës 5-vjeçare me autizëm, ndaj logopedit. Për ta është traumë shumë e madhe. Dhe të mendosh që prindrit përgjësisht janë shumë të prekur, jo vetëm nga fakti i problemit që ka pasur logopedi në fjalë, po ata kanë një prekje të vazhdueshme dhe një dhunë të vazhdueshme dhe një stigmatizim të vazhdueshëm që i ndjek gjatë gjithkohës në shoqërinë shqiptare. Ne, edhe jo vetëm tek ne, po përgjithsisht tek ne, ata janë përgjithsisht të prekur nga fakti që shpeshherë gjykohen për sjellje të caktuar që bëhen në publik nga fëmijët. Komentohen në përshkollë dhe në përkofshte që heqin pa diskutim, një nga streset më të mëdha që ata kanë kur i çojnë për institucione publike është a mund të qëndrojë ky fëmijë me fëmijët e tjerë neurotipik apo jo? Si do qëndroj, kush do ta ndihmoj për të qëndruar, do të thënë hallkat dhe mundimet dhe vështirësitë që hasin prindrit gjatë gjithë kohës, është një stres i akumuluar dhe një traumë akumuluar dhe një rehabilitim me këtë lloj traume që pra presioni është nga shoqëria dhe nuk e presin që edhe njeriu që duhet merret vërtet me fëmijën dhe ti më kuptoj. Duhet merret vërtet diskutimin ky akte të tilla, pa diskutim që nuk janë të tishme, por a jemi ne këtu, siç e tha dhe doktori, a jemi ne këtu që të gjykojmë se çfarë ndodhi me logopedin dhe çfarë se si reagojnë prindit tuaj reagime njerëzore. Në momentin që shfaqet një video e caktuar, unë nuk e haroj asnjëherë dikur më morën për një opinion për një video që ishte shfaqur të një personi që bënte një akt të turshëm. Dhe thosha, ore, edhe mua të më vini ju të bëj një akt natyral, duket e turshëm në televizor, po flas për akte që janë intime. Sure. Por duket e turshëm sure. Që nxirrni në televizor. Pra, ne jemi këtu të gjykojmë atë që ndodhi në natyrën e njerëzit dhe kamera ka kapur dhe fillojmë tani të themi wow, çka ka ndodhur. Po pse si do reagonit ju? Pra, është shumë njerëzore që të reagosh në gjatësie si për kur ty të preket shëndeti i... Jo, nuk, me këtë nuk dua ta legjitimoj dhunën, të dua të them që këto janë akte njerëzore. Dakor, po dikush, mirë, ja, një profesionist me të drejt, një profesionist për shëmbull i fushës, duke qenë se janë përhapur dhe shumë kohët e fundit dhe mund të thotë edhe reagimi i logopedit, apo fjalet që ka ndërtuar logopedi, në mënyrën se si është drejtuar një 5-vjeçare, mund të jetë një gafë njerëzore, një koment. Jo. Jo, prandaj po them, prit kujdes, nuk është kysh për mua një spekulim pasaj. Fjallët që ai ka përdor, pa diskutim janë shumë të rënda. Ajo që dua të them është që reagimet e prindrit, unë për të paktën për atë më pyet. E kuptoj. Po, për atë, po. Të pas për atë, jo, po, i marrë të gjitha ata sqarojnë në të gjitha mënyrat, sepse pas ta një letë. Pa diskutim fjallori i përdor është i papërshtatshëm. Dhe ajo që prirem të them është nëse ne nuk parashikojmë se çfarë mund të parandalojmë, do mbetemi në këto lloj reagimesh dhe prindi diskutohet që do ta zgjidhi këtë gjë me forcë, nëse nuk e zgjidh që në fillim me një parasaktim kontraktual që ku jemi, çfarë do bëjmë dhe ku do shkojmë. Dhe kush do jetë ai, ajo dhe ata, qose është grup multidisciplinar që do ta mbikëqyrin punën nëse shkon mirë apo jo, sepse dhe unë si profesioniste, qartë, qartë. Që bë gati 12-13 vjet që merrem me trajtimin e fëmijëve me autizëm, dhe unë vetë kam një supervizore mbi kokë që më shef çfarë ke bërë se nuk më lejon as kodi etik, as puna ime si profesioniste e analizës sjelljes, nuk më lejon që unë mbikëqyrja vetë nuk të lejon që unë të mos e zhvilloj të fëmijë, mos e zhvilloj trajtimin dhe mos e arrij objektivat e caktuar. Në mos do ndryshoj objektivat,